Opinionisti mentor Nazar ko vlerëson se Ukraina nuk do ta njohë Kosovën gjatë kohës se shteti ndodhet në konflikt. Ai u shpreh se në këtë fazë shteti i Ukrainës ka interes veçanërisht që të furnizohet me armë. E armën mund të vinë edhe nga Serbia. Sipas tij, siç u duket edhe në takimin në Athinë, Zelenski ishte më shumë i përqendruar se kishte takim fritdhënës, siç e quajti ai të sinqertë dhe miqësor me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ndërkaq ky i fundit, me sa duket i jep edhe armë, ka deklaruar opinionisti mentor Nazarko, duke ju referuar kështu Aleksandar Vučićit. Të premten e kaluar, Inspektoriati Komunali Mitrovicës së Veriut në ndërheqjen e lëvizjes vendosje zhvilloi inspektim në një ndërtesë në pronën komunale objekt ky që vijon të jetë i shfrytzuar nga struktura paralele serbe. Lista serbe u alarmua të premten e kaluar duke u shprehur se inspektorët kanë lajmëruar se do të vinin prapë të hënën dhe se do ta pasonte dëbimi punëtorëve serb. Dhe po ashtu rendin do ta kenë institucionet shëndetësore, shkollat, kolegjet në pretendimet për pruna komunale. Në ndërtesë në lagjin multietnike i quajtur Muhalla e Boshnjakëve, Inspektorati Komunal u ka kërkuar dokumentacionin e nevojshëm që kanë për shfrytëzimin e atij objekti, i cili bie në pronësi të komunës së Mitrovicës së Veriut. Zbardhën detaje nga ngjyrë e rëndë shënuar të njëjtë në Delvin, ku 12 vjeçari u dërgua në spital me plagë të rënda pasi ishte kafshuar nga qend. Mësohet se 12 vjeçari Zenel H nga fshati Rusani i Delvinës ka qenë duke ruajtur delet kur u sulmua nga qendë një kopeje tjetër. Fëmia 12 vjeç ka qenë me bagti në një kullot në periferi të fshatit Rusan të Delvinës, që njihet si vendi i stanëve të bagtive, mëson në TV televizion. Fëmia ka qenë vetëm me bagti pa shoqëruar nga ndonjë i rritur apo familjar i tij. Burime nga spitali bën me dije se djali është nështruar mbrëm dërhyrjes kirurgikale dhe këtë të premte është në gjendje të stabilizuar, por ka dëmtime të shumta në këmbë, krah, kofsh, pasi e kanë sulmuar 600 stani një herësh, ndërka që prindit e 12 vjeçarit kanë bërë denoncim në polici. Dytërin mbetën të plagosur me armë zjarri pas një konflikti të çastit në Shëngjin. Ngjarja ndodhi rreth orës 22 të mbrëmjes së dëntës në zonën e Ranës së Hedhur, ndërsa të plagosurit janë Albert Gjina 28 vjeç, banues në Tiranë, dhe Gentian Nikolli 30 vjeç, banues në Thuman. Plumbat i prekën në pjesën e këmbëve dhe u dërguan me urgjencë për ndihmë mjekësore në Spitalin Rajonal të Lezhës, nga ku mësohet se ndodhen në kujdesin e bluzave të bardha, jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë policia, e cila mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes si rezultati veprimeve të shpejta hetimore, arriti të identifikojë autorët e dyshuar të plagosjes së dy tërinjve. Ata janë shtetësit me iniciale BC, PC dhe KC, banues në Lezhë. Blut kanë ngritur pika kontrolli nga ku po vijon dhe kreja e zonës me qëllim lokalizimin dhe prangosjen e tyre. Ndërkohë, në cilësinë e provës materiale u sekuestruan tre guzhoja pistolete, ndërsa janë shoqëruar dhe marrë në pyetje disa persona me qëllim zbardhjen e ngjarjes, e cila dyshohet të ketë ndodhur pas një konflikti të çastit, por motive ende të paqarta. Policia po Gradecit ka arrestuar autorin e plagosjes me thik në ambientet e një lokali mbreme një kësaj të ejte. Uendi Berberi, banues në Pogradec 22 vjeç, u vu në pranga pasi plagosi me thik gjatë një konflikti për motive të dobta 24 vjeçar, me iniciale RJ. Ndërkohë janë proceduar në gjendje të lirë tre shtetas të tjerë të përfshirë në konfliktin e orëve të vona të mbrëmjes të së ejtës. 24 vjeçari i plagosur ndodhet në spitalin e Pogradecit në kujdesin e mjekëve. Mësohet se gjatë konfliktit rreth të proceduarit, përfshirë këtu dhe të dëmtuarin, kanë goditur me grusht 22 vjeçarin. Materialet procedurale i kalojnë prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korçë për veprime të mëtejshme. Shenjat e pushtimit turistik italian u panë që në muaj të parë të vitit. Kjo shifër në fund të qershorit kulmoi në 310.000 vizitor nga shteti i fqinj, duke shënuar rekord që në 6 mujorin e parë. Të dhëna zyrtare të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit tregojnë për një rritje me 57% në raport me të njëjtën periudhë të 2022-shit. Ky rekord pritet të thellohet në muajt në vazhdim, pas publikimit të statistikave, pasi prezenca turisteve italian gjatë korrikut dhe gushtit ka qenë jashtëzakonshme, duke kthyer Shqipërinë në qendër të mediave italiane, forumeve dhe platformave. Por herë të parë që kur raportohen të dhënat, shtetasit italianë renditen të dytët për nga hyret në vend, me 9% të totalit pas atyre të Kosovës. Më pas, shtetasit italian ishte renditur dhe pas Maqedonisë, Malit të Zi e Greqisë. Pavarësisht dyndjes turistike, froni për nga numri vijon të mbaja i turizmit patriotik dhe konkretisht shqiptar të Kosovës, me 40% të totalit. Nga Kosova kanë hyrë në Shqipëri për 6 muaj të parë të vitit mbi 1.38 milion vizitor, apo 23% më shumë se sa e njëjta periudhë dhe një viti më parë. Shifra tregojnë se për nga numri Maqedonia Veriut dhe Mali i Zi janë respektivisht grupi i tretë dhe i katërt, që dhe këtu pjesë dominuese ndër vite kanë qenë shqiptarët e trevave. Në përqindje turistëve nga Maqedonia Veriut kanë pasur një rritje vetëm me 1% në janar qershor, krahasuar me të njëjtën periudhë të 2022-shit. Kurse nga Mali i Zi kjo përqindje është 39%, Greqia është e pesta në renditje.
Euro shënoi për të dytën ditë radhazi një rritje të fortë në kursin e këmbimit me lek, sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, moneda europiane u kumbyet enten me 109.08 lek, në rritje të mëtejshme me 1.45% që nga dita e djeshme. Euro është rritur me nivelin më shumë se 3 lek që nga fillimi i kësaj jave, ndërkohë që ka prekur nivelin më të lartë që prej datës 1 qershor. Rritja e euros po vazhdon të tërheqë pas vetes dhe valutat e tjera të huaja. Dollari amerikan u rikthye sipas vlerës së 100 lekëve për herë të parë që nga fillimi i muajit qershor. Moneda amerikane u këmbye me 100.54 lekë, në rritje me 3 lekë që nga fillimi i javës. Rritja në përmasat të ngjashme ka regjistruar edhe paundi britanik, që arriti të njëjtën vlerën e 127.38 lekëve, vlera më e lartë që prej fundit në muajin maj. Sipas burimeve nga tregu, në ditët e fundit po vëret një kërkesë e madhe për blerje nga banka tregtare, veçanërisht nga njëra prej bankave të mëdha të sektorit. Periudha të tilla të shkurtra blerjesh janë vërejtur edhe herë të tjera gjatë vitit. Me shpërthimin e tensioneve në muajin maj në veri të Kosovës për shkak të vendosjes së kryetarëve të zgjedhur shqiptar në katër komunat veriore, Bashkimi Evropian nuk ka mundur t'i vë përballë kryeministrin Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Tentativa e fundit ishte në muajin qershor, kur dy fqinjët shkuan në Bruksel, por nuk mbajtën takim trilateral, përveç atyre me ndërmjetësit. Për këtë rrjedhë e dialogut Kosovë-Serbi u ndryshua me tensionimin e situatës për të përqendruar në shtensionimin e saj. Aktualisht Bashkimi Evropian ende nuk ka një datë caktuar se kur do të organizohet takimi radhës në Bruksel, por zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano tha se do të njoftojnë me kohë. Pas një marrëveshje që arriti me BE në Bratislavë për hapat që duhet të ndiqen për rivendosjen e qetësisë në veri të vendit, Kosova është duke zbatuar pikat për të cilat ra dakord atje. Sidoqoftë Kurti dhe Vučić u pan pak gjatë një darke të përbashkët në Athinë, ku ftuan nga kryeministri grek Mitsotakis, mes shumë liderëve të tjerë rajonal dhe europian. Në këtë tavolinë, ndonse nuk folën direkt, Kurti i dha mesazhin Vučićit indirekt. Një afat të parafort se kur mund të organizohet takimi i ri Kurti-Vučić e pati dhënë ambasadori francez në Kosovë, Oliver Guerot. Në një intervista i tha se një takim i tillë pritet të ndodhë në fillim të shtatorit, ndërsa ambasadori i Shteteve të Bashkuarat e Amerikës në Beograd, Christopher Hill, paralajmëroi se në muajin shtator do të bëhen përpjekje të reja për zgjidhjen e krizës në veri të Kosovës. Le të presim shtatorin, edhe pse shpresat duken në agoni. Bashkimi Evropian ka konsideruar se vendimi i autoriteteve lokale në Mitrovicën e Veriut për largimin e institucioneve ilegale serbe nga ndërtesa komunale në lagjen e Bosnjakëve është në kundërshtim me përpjekjet për deeskalimin e situatës në veriun e vendit dhe ulin e tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë. Zëdhënësi BE-s Peter Stano është shprehur shqetësuar për ndikimin që mund të ketë në situatën e sigurisë në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumicë serbe, vendimet e fundit të autoriteteve lokale për përdorimin e hapësirës në ndërtesave komunale. Në këtë drejtim, zëdhënësi BE-s kanë lëvizuar ndër të tjera se për çështjen e strukturave ilegale të udhëhequra financuara nga Serbia, duhet të gjendet një zgjidhje qëndrueshme në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, të ndërmjetësuar nga BE-a përfshirë themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Për t'i dhënë fund krizës aktuale nga BE-a, kanë saktësuar që zgjedhjet e parakoshme duhet të shpallen sa më shpejt në katër komunat veriore, Mitrovicën e Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok, dhe të organizohen në mënyrë të gjithëpërfshirëse, pra me pjesëmarrjen e plotë të pakushtëzuar të serbeve. Edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kosovë ka bërë me dije se vendimi i autoriteteve lokale të Mitrovicës së Veriut nuk është marrë në koordinim me bashkësinë organizuar ndërkombëtare dhe mund të përshkallëzojë më tej situatën e pjesën veriore të banuar me serb etnik. Profesori Enver Bytyçi ka mbështetur vendimin e kryetarit Mitrovicës së Veriut Erden Atiç për lirimin e një objekti komunal që shfrytëzohet nga strukturat paralele të Serbisë. Ai në një postim në Facebook u shpreh se me këtë vendim Atiç po zbaton ligjin dhe po mbron suverenitetin shtetëror të Kosovës. Bytyçi reagoi ashpër ndaj kryet diplomatit Bashkimit Evropian Borrell, ambasadorit amerikan në Prishtinë Hovenier dhe zëdhënësit të Unionit Evropian Peter Stano, për shkak të kundërshtimit të tyre ndaj vendimit komunës së Mitrovicës së Veriut. Shikoni çfarë intrigantësh, çështja e ekzistencës së strukturave paralele na qen nga dhe objekti i dialogut Kosovë-Serbi. Domethën Kosova duhet të bisedojë me Serbinë për shtrirjen e suverenitetit të shtetit në veri të vendit. Domethën se BE-ja dhe ambasadori amerikan mendojnë se suvereniteti i Kosovës është i diskutueshëm. Ndërkohë që para disa ditësh Hovenier tha se ne e dim shumë mirë se ku është kufiri i Kosovës, duke nënkuptuar si pjesë të vendit edhe veriun e saj, shkruan Bytyçi në reagimin e tij, duke deklaruar dhe si më
poshtë, nuk thonë se kush po e kërcënon vërtet sigurinë në veri të Kosovës. Kan frikë nga presidenti serb Vučić, kan frikë nga Rusia ose Borrelli me shokë është pjesë e planeve të Beogradit dhe Moskës. Momentalisht, presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski nuk është duke shqyrtuar njohjen e pavarësisë Kosovës. Kështu bën të ditur deputeti i Parlamentit të Ukrainës, Aleksej Goronchenko. Megjithatë, ky i fundit shpreti bindur se është vetëm çështje kohe derisa Kievi ta njohë pavarësinë e Kosovës dhe u shpreh shumë mirënjohjes për mbështetjen e pakursyer që po tregon Kosova ndaj Ukrainës. Tani i takon presidentit Zelenski që ta marrë këtë vendim, por momentalisht ai nuk është duke e bërë këtë gjë. Megjithatë, un jam shumë i bindur se kjo do të ndodhë herët apo vonë, tha Goronchenko. Deputetit nuk i bëjnë përshtypje deklaratat e zyrtarëve serbë, të cilët thonë se Ukraina nuk mund ta njohë pavarësinë e Kosovës. Sipas tij, kjo çështje i takon vetëm Kievit, teksa dhe ka treguar edhe problemet që Ukraina ka momentalisht me shtetin serb. Të gjitha leatët tan kryesore kanë njohur tashmë pavarësinë e Kosovës, prandaj pse edhe ne të mos ju bashkohemi atyre? Nuk më interesojnë komentet e zyrtarëve serb, sepse kjo është çështje jona. Ne mund të kemi bashkëpunim të mirë me Serbinë, edhe nëse njohim Kosovën, sikur se shtetet e tjera perëndimore. Problemi ynë kryesor në raportet me Serbinë është se kjo e fundit ndikohet shumë nga Rusia, shtoi deputeti Ukrainas. Me 25 gusht 2015 në Bruxelles u nënshkruan 4 marrëveshje për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi. Delegacionet e Kosovës dhe Serbisë në pranitë e shefes atëhershme të diplomatisë evropiane Federica Mogherini nënshkruan marrëveshjen për telekomunikacionin, marrëveshjen për energjinë, për lirimin për qarkullim të urës mbi lumin Ibër në Mitrovicë dhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kryeministri atëhershëm i Kosovës Isa Mustafa tha se asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk do të ketë asnjë kompetencë ekzekutive dhe se marrëveshjet janë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Edhe ministri i jashtëm i atëhershëm i Kosovës Hashim Thaçi tha se për marrëveshjet janë në përputhje të plotë me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës dhe se asociacioni nuk do të ketë kompetencë ekzekutive. Deputeti Partisë Progresive Serbe Vladimir Djukanović tha se të gjithë ata që financojnë organizatat jo qeveritare dhe mbështesin, siç tha ai, ekstremistët e majtë të gjelbër, duhet të ndalohen të hyjnë në Serbi. Djukanović ka thënë për agjensin Beta se është i kënaqur që ish zëvendës presidente së qeverisë Malit të Zi, Jovana Marović, ish ndaluar hyrja në Serbi dhe se eurodeputetes Viola von Kramon duhet i ndalohet hyrja. Kushdo që mbështet ekstremistët e majtë të gjelbër në Serbi si Viola von Kramon dhe që udhëheq fushata për pavarësinë e Kosovës, si dhe e minon këtë vend duke financuar organizata të ndryshme jo qeveritare që krijojnë kaos, duhet i ndalohet hyrja në Serbi, deklaroi Djukanović. Kryetari i Komisionit Serb për Personat të Zhdukur, Veljko Udalović, ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti është njëri i incidenteve dhe se gjitha lëvizjet e tij kanë për qëllim të rrëzimin e serbeve. Burgjet janë plot me serb të cilët janë arrestuar nga Albin Kurti në muajt e fundit. Kurti ishte ai që vendosi në veri kryetar komuna shqiptar, pavarësisht të gjithave. Pastaj rrethoi vendin me policë dhe mbylli qarkun. Më pas ai shkoi më tej dhe vendosi po ta kryebashkiak në krye të terrorit që po ushtron. Ai eskaloi edhe më tej veprimet e tij teksa ndaloi hyrjen e mallrave nga Serbia, duke përfshirë Barnat për t'i vënë serbët në një situatë ku ata sondien të pasigurt për çdo çështje, përfshirë shëndetin theksoi Udalović. Presidenti rus Vladimir Putin ka folur për herë të parë për rrëzimin e avionit një ditë më parë që thuhet se vrau kreun e grupit Wagner, Prigozhin dhe nën të tjerë. Putin i ka dërguar ngushëllimet e tij familjes i Prigozhin dhe duke përshkruar ish krahun e tij të djath, një biznesmen të talentuar që e njeh që nga viti 90. Unë e njoh Prigozhinin për një kohë të gjatë, që nga fillimi i viteve 90, tha Putin në fjalimin e tij televiziv. Putin tha se Rusia do të shqyrtojë se çfarë thon hetuesit në lidhje me përplasjen, por ekspertiza do të marrë kohë. Lideri rus gjithashtu është shprehur se Prigozhin ishte një person me një fat ndërlikuar dhe i bëri gabime të rënda në jetë. Disa ekspertë perëndimor dhe ish kryeministri rus besojnë se presidenti Putin mund ta ketë urdhëruar vrasjen.